ku e surikthyem në studio. Tani radhën e ka e ftuara jone ditës. Në fakt, është një vajzë e cila ka marrë pjesë në festivalin Bletat dhe është të kurorzuar me çmimin e dytë. Ajo ka zbukuruar sot studion ton me prezencën e saj dhe besoj që do të kemi një intervistë, një bisedë shumë të këndshme edhe në këtë paradite. Është kjo Melisa Dervishi. Përshëndetje Melisa, mirë se erdhe. Përshëndetje, pikë së pari dua t'ju falenderoj juve për ftesën. Faleminderit shumë që ke ndarë kohë për të qenë sot pjesë në emisionin ton. Më thuaj si kalove në festivalin Bletat? Unë në festivalin Bletat kalova shumë bukur. A u ndave kënaqur me çmimin? Po. Me cilën këngë morë pjesë? Unë në festivalin Bletëzat mora pjesë me këngën nënës, me këngën për nënën. Po, kush ta ka komponuar këtë këngë orkestrimin? Këngën e bëri profesoresha Lauri Ibrahimi, kurse orkestrimin Albert Sami. Dhe kujt ja ke dedikuar gjithë këtë sukses? Këtë çmim, në fakt çmimin e dytë ja kushtoi familjes sime, veçanërisht babait tim. A më thuaj pak në cilën klasë mëson? Unë jam klasa e 5 dhe mësoj në shkollën Marif në Tetov. Çfarë të pëlqen më tepër të bësh kur të rritesh? Unë kur të rritem dua të bëhem edhe doktoreshte edhe këngëtare. Unë urrej që të bësh një doktoreshë shumë e suksesshme dhe njëkohësisht një këngëtare shumë e mirë. Cili këngëtar apo këngëtare të pëlqen më tepër? Të pëlqejnë të gjithë, por të kishe veçuar ndonjë që dëshiron të bësh si ai apo si ajo kur të rritesh? Të pushtosh skenat e mëdhaja, edhe pse ti prej tani ke pushtuar skenat, ke marrë pjesë në festivalin Bletat, je kurorzuar me çmim, je kurorzuar me mirënjohje. Apo që të mos ta hidhrojmë askën, të gjithë do i përmendim. Po. Kështu që uroj që në të ardhmen të bëhesh një këngëtare shumë e mirë, edhe njëkohësisht një mjeke shumë e mirë, edhe të shohim suksesit të tua, edhe sigurisht vish edhe në emisionin ton për të folur edhe për këngët që do ti realizosh në të ardhmen. Do të marrësh prapë pjesë në festivalin Bletat vitin e ardhshëm? Shpresoj që të marr pjesë përsëri. Ta këndojmë një pjesë të vogël të këngës, ta shohim pak publiku, ta shohë zërin këtu nga afër. Në rregull. A ka në bot fjalë më të bukur se sa fjala nën? Me shkronjari që ndisur e letë për ta thënë. A ka në bot fjalë më të bukur se sa fjala nën? Me shkronjari që ndisur e letë për ta thënë. Shumë e bukur, ke një zë të mrekullueshëm, më uroj që në të ardhme në vërtet të pushtosh skenat e mëdhaja edhe të na bësh krenar edhe neve dhe familjen tënde me gjithë sukseset e tua. Këtë do të dëshiroje ta falenderoje për në fund për festivalin Bletat, ndoshta drejtorinë e festivalit apo? Po. Unë dua të falenderoj drejtorinë e festivalit, dua të falenderoj gjithashtu dua të falenderoj edhe profesoreshën Laurie që ma bëri këtë tekst kaq të bukur. Edhe dua të falenderoj Albert Samin për orkestrimin. Edhe ne të falenderojmë shumë e vogla jonë që na ke zbukuruar sot studion me prezencën tënde dhe me zërin tënd shumë të ëmbël. Të dëshirojmë shumë shëndet edhe në të ardhmen urojmë që të kesh suksese edhe më të mëdha. Faleminderit shumë Melisa që ishe në emisionin tonë. Pra të nderuar shikues, ishim këtu me Melisën, e cila ka rëmbyer dhe çmimin e dytë në festivalin e si vjem Bletëzat. Do të ndjekim tani këngën e Melisës dhe rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit.